Të gëzoftë lindje, babi, u bëfsh 100 vjeç. Të kam xhan të shumë. Grattis på födelsedag, pappa. Du fyller 40 år. Jag älskar dig. Hej då! Zemër, gëzuar ditëlindjen. Të uroj gjithë mirat, të dua shumë. Bledi, 100 vjet të bësh, të të rrosh në familjen tënde, me gjithë fëmijë, me gjithë grua dhe mbarësi paç në jetën tënde. Bledi, të uron nëna edhe 100 vjet të bësh, të kesh shëndet, pranë familjes tënde të mrekullueshme. Donim të ishim atje, po jemi shumë larg. Të fala të gjithëve. Gëzuar ditëlindjen, Bledi, gëzofsh e festofsh vite pa fund, Zoti ju ndihmoftë. Gëzuar ditëlindjen, Bledi. Edhe 100 ditëlindje të tjera festofsh bashkë me Nilën dhe me dy bukuroshat e gjyshes. Të duam shumë. Nuksi, gëzuar ditëlindjen, edhe 100 vite u bëfsh, jetë e shëndet bashkë me familjen tënde, edhe legu letër, e di vetë. Bledi, edhe 100 tjera të uroj, të uroj që të jesh i lumtur edhe të kesh harmoni bashkë me familjen tënde, të përqafojmë fort. Luksi, gëzuar ditëlindjen, të uroj edhe 100 të tjera, të uroj suksese në jetë, edhe të pafsha sa më lart inshallah. Gëzuar ditëlindje, Xhaxhi Bledi, të përqafojmë nga larg. Gëzuar ditëlindje, Xhaxhi Bledi. Përshëndetje, vllai im, kjo ditë është edhe për mua speciale. Jam shumë i gëzuar që ti po feston ditëlindjen tënde dhe të uroj nga zemra të kesh gjithë të mirat e kësaj bote, të kesh shëndet dhe lumturi në familjen tënde. Të dua dhe kjo nuk do të ndryshoj kurrë. Urime, urime edhe 100 vjet të bëhesh. Bledi, edhe 100 vjet të bëhesh, të uroj më të mirat me familjen tënde, kaq të bukur që e ke. Ju përqafoj fort. Bledi, gëzuar ditëlindje. E 100 vjet të lumtura festosh bashkë me familjen tënde. Kusho, gëzuar? Festofsh edhe 100 vite të tjera pranë familjes tënde. Të uroj të jeni mirë, t'ja kaloni sa më bukur sot e për gjithmonë. Kalofshi bukur. Bledi, sot është një ditë e veçantë për ty. Të uroj t'ja kalosh bukur, gëzuar edhe qindra vite të bukura festofsh dhe lumturi pas gjithmonë në jetën tënde. Ej Kusho, gëzuar ditëlindje dhe 100 vjet të bëhesh. Bledi, të uroj edhe 100 vite të lumtura pranë familjes të bukur që ti ke, si moshatarja jote dhe si goca e hallës. Të uroj gjithë të mirat edhe të kalosh bukur këtë ditë. Gëzuar ditëlindjen, Bledi, edhe 100 vite të lumtura të kesh, shëndet dhe lumturi. Gëzuar ditëlindjen, Bledi, të uroj 100 vite të lumtura. Edhe kalofsh bukur sot. Kalofsh një ditë të bukur plot me surpriza. Dhe uroj të të ketë të gjetur ky 40 vjetor, ashtu siç ti e ke dëshiruar. I plotësuar me familjen tënde, me fëmijët e tu. Të uroj gjithë të mirat. Gëzuar. Ç'kemi, Bledi, si jeni? Shpresoj të jeni të gjithë mirë. Të uroj të bëhesh edhe 100 vjeç, ja kalofsh sa më bukur sot edhe çdo ditëlindje të jetës tënde, pranë familjes tënde të mrekullueshme. Shpresoj që ky mesazh të të ketë bërë sado pak të lumtur, edhe pse jemi larg, të përqafoj fort, mirupafshim, ja kalofsh sa më bukur. Hrënja polaki e, qa ka po lip. Bledi, të uroj 100 vite të lumtura të bëhesh, pranë familjes tënde, gjithë të mirat kudo që të jeni, të përqafoj nga larg. Përshëndetje, Bledi, uroj të jeni mirë të gjithë. Me këtë mesazh doja të të uroja ditëlindjen tënde edhe 100. Inshallah veç mbarësi në familjen tënde që ke aq të mrekullueshme. Zoti ju dhëntë shëndet të gjithëve familjarisht edhe urime edhe 100. Të përqafoj nga larg. Përshëndetje, Çuni Dajës, të uroj edhe plot vite të lumtura pranë familjes tënde të mrekullueshme. Le të jetë një vit sa më i mbarë për ty dhe sa më i bukur pranë njerëzve të tu të dashur. Jeta le të të buzëqeshë gjithmonë ashtu siç ti ju ke buzëqeshur të tjerëve. Le të jetë kjo ditëlindja jote, një ndër ditëlindjet më të bukura që ke festuar pranë njerëzve të tu. U bësh edhe 100 vjeç dhe kalofsh sa më bukur pranë familjes. Të dua shumë. Bledi edhe 100 vjet të bësh, të uroj gjithë të mirat, gëzuar 40 vjetorin edhe të kalosh shumë shumë bukur sot. Gëzuar ditëlindjen Bledi, të uroj edhe 100 vite të lumtura pranë familjes tënde. Bledi përshëndetje, të uron halla edhe 100 vite të tjera, qofsh i lumtur me familjen tënde të mrekullueshme. Të puth halla fort. Edhe 100 vjeç kusho. Bledi, urime bir, të uron halla edhe 100 vjet. Bashkë me familjen tënde të bukur, urime zemër. Bledi sot është ditë e veçantë për ty, të uroj të bësh 100 vjet gëzuar dhe qindra vite kalofsh me familjen tënde të bukur, qindra vite të lumtura kalofsh Bledi.